Përshëndetje teleshikues të nderuar. E kanë gojen plot transparencë. Kur e them këtë, bazohem te subjektet politike po edhe tek lideret. Për shkak të ngjarjeve të fundit në lëvizjen e vendosje, këtë emision ka qenë i ftuar Glau Konjufca. Megjithatë, në momentin e fundit zoti Konjufca heki dorë me arsyetim se ndodhin ngjarje të cilat nuk janë për opinion. Ky është e shkas që në këtë emision kam ftuar një personalitet tjetër, është i njohur në jetën politike, por edhe kulturore. Është Recep Hoti, nënkryetari i Partisë Demokratike të Kosovës. Përshëndetje zoti Hoti, mirë se na erdha. Përshëndetje si dësh. Ka kohë i ke munguar debateve politike. Kryesisht po komunikon me opinionin edhe përmes rrjeteve sociale, përmes publikimit të poezive të ndryshme. Çka po ndodh me juve? Ka vite që i kam mbetur bojë fjalës së shkruar në kuptimin e poezisë. Mendoj se kjo ka qenë një periudhë shumë e përshtatshme. Mendoj kisha më thonë edhe një periudhë vetvetishme, ndaj të cilës u përkushtova pak më tepër për fjalën e shkruar, sepse kishte më tepër se 3 dekada që kam krijuar poezinë, por kur s'ja kam dhënë kohën asaj. Ishte kësaj radhe koha që të merrem më shumë me të. Është një përvojë jashtëzakonisht e mirë, fjala artistike, fjala e bukur, e ka peshën e vet. Është një botë e cila realisht, kur ajo arrin të realizohet, i mbrin edhe mrekullitë e realizimit, është diçka e bukur për cilën njeriu e bën Zot sundimit në këtë planet. Është gjë më e bukur për cilën inteligjenca e njeriu ka arritur deri më tash ta ofrojë një produkt vetëm, ndonse ajo rrjedh nga kohët e vjetra deri më sot. Domethënë është një aktivitet që realisht ndërlidhet ekskluzivisht me shpirtin e njeriu dhe është gjë më e bukur e mundshme kur ti ke mundësi se çfarë bësh dhe të mirësh me të. Është një borxh që i ktheva poezisë, sepse i kisha sakrifikuar atë shumë për politikën, pavarësisht se të tjerët nuk e kuptonin se kjo ishte realisht një flim, por edhe politika nuk bëhet pa mendje të ditura, mendoj unë, pa njerëzit të cilët kanë kryer edhe përgatitjet e nevojshme të edukative dhe arsimore, sepse shteti i sotshëm mbi të gjitha do të thotë njohje, shteti në kohën e sotshme mbi të gjitha do të thotë kreativitet, shteti në kohën e sotshme do të thotë mbi të gjitha tejkalimi i asaj menaxhimit administrativ që ka ekzistuar që nga Vestfalia deri më sot. Kthimi te poezia ishte një kthim i bukur në estetik, edhe si thua isha më i kohshëm në kuadër të Partisë Demokratike, s'kisha ndonjë angazhim shumë të madh dhe kisha kohë të mira me poezinë. Do të thotë është vetë iniciative juaje që i kthehesh poezisë. Ju ktheve në realitet, do thotë. Edhe pse ke shkruar edhe më herët për kësaj radhe, do thotë ishe pak më komunikues me opinionin. Ishte një kujdes i imi i veçantë, atë që u kujdesa vazhdimisht për politikën, kësaj radhe u kujdesa më shumë për poezinë. Unë edhe emisionin e kam titulluar Poezia dhe politika. Çka ka të përbashkët politika dhe poezia në Kosovë, për referohemi aktualitetit politik? Asgjë. Por politika është në përcaktimet e mendjes së avancuara të mendimit, është jo rastisht është konceptuar si arti së mundshmës. Me fjalë tjera, edhe politika është një lloj arti sipas konceptimit klasik mbi politikën, por kjo vlen për mjediset e njohura, të ditura, të shkolluara, për mjediset të cilat kanë krijuar standardet tashmë të sistemit të vlerave, të konkurrencës, të një këmbimi, të një komunikimi të lartë arsimor në radhë të parë. Në Kosovë të ne është e kundërta. Politika është më tepër një trashëgimi, sikur të trashëgon një tull prej ari, ose një onaz prej ari, ose një vlerë diçka të cilën e merr me vetë dhe t'i ecë me të. Politika në anën tjetër nuk është e tillë, në flas për sistemet e shteteve të avancuara. Është një krijim gjithashtu dhe në vendet e avancuara politika dhe poezia kanë të përbashkët kreativitetin, sepse është një këmbim intenziv i njerëzve të cilët dalin në skenë politike, sukur në arenë gladiatorësh dhe gjithmonë fitojnë më të mirët. Me fjalë tjera është një shkëmbim i mendimeve shumë të avancuara mbi atë se çfarë ofron një subjekt, një njeri, një grupacion i caktuar për një grup të caktuar të një komuniteti. Është një përgjegjësia më e madhe e njeriu ndaj
e njeriut në një sistem të organizuar, që janë shtetet, është politika. Në këtë drejtim politika takohet me poezinë në kuptimin e kujdesit ndaj njeriut, do se kjo nuk ka të bëjë detyrimisht me të bukurën, por ka të bëjë me atë që është utilitare, pragmatike, plotësimin e nevojave tjera. Poezia është aristokracia e politikës, me fjalë tjera është një shkallë shumë e lartë. Ma me qef shkruan poezi, prozë, po kuptohet njiheni edhe në publicistikë. Më qef shkruaj gjithmonë në krimtari artistike. Krimtari artistike, me fjalë tjera, personalisht e përjetoj si të thuash, si thot një poet, stacionin tim të fundit. Është ajo gjëja ku ti më së bukri, edhe më vështira është, por në qoftë se ti realizon një shkrim artistik, është gjëja më bukur e mundshme. Publicistika është një zhandër më i lehtë dhe publicistika ka përparësi, sidomos ndoshta ato unë ka përparësi për shkak se unë kam pasur fatin në jetë punoj me njerëz të cilët kontaktin e tyre me njohjen e kanë bërë qysh në moshën 20 vjeçare duke komunikuar deri me 10 gjuhë të ndryshme botërore. Këtë kuptim desha të them se komunikimi i tyre mbi informacionin ka qenë i gjerë dhe i shumanshëm. Me fjalë tjera, nuk ka qenë informacion i ngushtë siç ka qenë në Kosovë. Përpara njerëzit kanë komunikuar me dije deri në Beograd, disa të tjerë kanë komunikuar deri në Zagreb, por ka qenë si thua për pjesën ndërmuese maksimumi asaj që është arritur në Kosovë. Unë kam pasur një fat më të veçantë në drejtim, komunikoj me njerëzit që kishin mbledh dije për te oqeanëve, ishte një fat i mirë, një përvojë jashtëzakonshme, edhe atë me vite, me dekada. Me kënd kjo përvoja jote, ky fati jote? Po ka qenë me ushqinin. Ka qenë puna me ushqinin. Puna me të është sikur të punosh me Zeusin, është ishte një njeri i cili disiplinën, punën, përgjithësinë, fjalën për t'i bërë gjërat i kishte të vetë kuptueshë dhe të një mend ata. Ti nuk mund të ushqini me thonë vin ora 7 e shkon ora 8. Ti nuk mund të shkosh me to e kam lexuar një vepër me shku pa e lexuar ose diçka të tillë. Domethënë ishte diçka që nuk shkonte ajo. Kam mjaftuar 2-3 herë të dalesh i pavërtet dhe pastaj nuk merrem më ty. Aty kisha mundësi të mësoj shumë gjëra në jetë dhe mendoj që kam pasur një fat veçantë. Kushdo që ta kishte pasur fatin tim, jam i bindur që të arrite minimumin asaj që ndoshta unë kam bërë, por jam i bindur që të tjerë do të arrijnë në shumë më tepër, sepse unë shoh që ka njerëz shumë ambicioz. Por sidoqoftë ai ishte njeri i cili komunikonte me maja të mendimit botëror, ishte një prej ekspertave më të mëdhaj në Federatën Jugoslave. Njerëzisht Kosova e mbeti borxh atij njeriu në kuptimin e mendimit, jo në kuptimin e asaj se kanë gojën plot ushqim, por e mbeti borxh në kuptimin e dijes, në kuptimin e njohjes dhe një keq që mendimi i avancuar në Kosovë është larg mendimit të tillë dhe vërtet nuk ka kaqik të merret shumë seriozisht me atë punë. Zakonisht interpretohet në prizmën e subjekteve politike, pastaj shkon deri në keqpërdorime ekstreme dhe të familjarëve tjera. Është një gjë e tmerrshme, po politika në Kosovë ka prodhuar edhe këtë këndin e tillë dhe ne jemi brez që jetojmë edhe me të bukurat e politikës, po edhe me të merrat e saj. Zoti Hoti, poezia juaj në veçanti ka stil dhe shije. Në veçanti kritika jep vlerësime se ju e thoni haptas përmes poezisë atë çka e ndini në të kundërtën që shumica me shefin. Qëndron ky pohim? Zëtush arti është art në radhë të parë. Krijimi i poezisë në Kosovë dhe në Shqipëri ka pas dy probleme boshtore. Në Kosovë kanë krijuar poezitë edhe njerëzit të themi të papërgatitur për të bërë poezi. Në mungesë të njohjeve, ata kanë krijuar një art abstrakt dhe kanë krijuar fjalë të cilat koti. Me fjalë tjera, por arti nga Gilgameshi, domethënë para Homerit deri më sot, ai që nifet. Është art ajo që realisht ishte një thjeshtësi madhështore e asaj gëdhëndje të ndjenjes dhe të mendimit të qitur në letër përmes fjalëve, përmes shkronjave. Në Shqipëri, arti kishte problemin e këngës. Domethënë në Shqipëri poezia ra viktime metrikës e aspekteve të kapshme matematikore, zanatit. Në Kosovë ra viktime hermetizmit, sepse njerëzit filluan të shkruajnë poezi për cilat
realisht i mbushnin faqet pa ditë çfarë të thënë. Ato në të vërtetë nuk përcjellin as mendim dhe as ndjen, as emocion, as ritëm, as intonacion, as ngjyrë, as shpirt. Ishin poezi koti. Prandaj edhe letërsia në Kosovë është ende në nivele amater. Ka diçka personale në krijimtarinë tonë, në t'juaj në veçantë në poezi? Nuk ka art në botë që mos të ketë piknisje personale. Domethënë nuk është serioz një art nëse nuk ka një piknisje personale, po personale në këtë drejtim është edhe atë. Personale në këtë kuptim është edhe Republika. Çfarë do të thotë kjo? Nëse unë të them ty zgjuar sepse që unë në kohën time e kam ndarë në mes të krijimtarisë artistike dhe asaj politike, kjo do të thotë se një kohë unë e kam sakrifikuar artin tim dhe ja kam kushtuar politikës. Ka pas raste kur këtë filozofia më përpjekët t'ja shpjegoj njerëzve të politikës në PDK, ata kanë qeshur, sepse edhe kanë pasur të drejtë, se ata nuk i kanë kuptuar të gjëra, se kanë kuptuar që njeriu mund të merret, ai që është i përgatitur në jetë mund të merret edhe me diçka tjetër jashtë politikës, domethënë nuk është shumë nga ata që i kisha aty në të vërtetë e fatkeqësisht janë njerëz që pos u morën me ato punë mesin të papunë dhe është kjo ngarkesa më e rëndë e politikës, janë parazitët e politikës që mbajnë peng politikën dhe e cila krijon pastaj klientelën e vet dhe përcillet ajo duke prodhuar njerëz të rit paditur, por për shkak se janë të dëgjueshëm, për shkak se i bëjnë punë vetit. Janë disa probleme që ndoshta flasim më vonë. Frymëzimi është shumë kyç për të krijuar diçka, do thotë edhe në poezi në këtë aspekt. Çka ju frymëzon më tepërmi? Momentumi aktual, qoftë sfera politike, qoftë diçka atë. Ju më pyesni diçka për të cilat janë sekretet e krijimit gjatë punës dhe bashkëpunimit që kam pas me Ismailin, me Ismail Kadaren, jam mundu ta kuptoj ku është ajo që ju e pyetni. Ku është sekreti i krijimit? Se ekzistojnë disa sekrete të vogla të artistët. Mendoj se ato të gjithë i marrin me veten e varr. Është sikur ato thënie të ndryshme që fliten për jashtëtoksor dhe alienët. Por frymëzimi megjithatë është një kristal i shpirtit i cili mblidhet dhe perceptohet, formsohet përmes ndjenjes dhe mendimit. Në fjalë tjera nuk duhet vetëm të jesh i mençur për të krijuar poezi, për të frymëzim, por duhet të jesh edhe i frymëzuar. Ti mund të kryesh një vepër të bukur që të mos jetë poetike, të mund të jetë intelektualisht shumë e fuqishme. Këtu arti është i përsosur. Domethënë arti e ka përparësinë se përveç asaj që e ka mençurinë e vetë të artit, e botën e vetë të artit, e krijon edhe përsosshmërinë, harmoninë e asaj për cilën ajo kur e vën në tryezë shkelqen dhe ajo realisht i bën njerëzit të ecin, të fluturojnë, të ndrojnë, i bën njerëzit të jetojnë të lumtur, po i bën njerëzit në raste të caktuara edhe të vdesin të lumtur me idealet e tyre. Me fjalë tjera, arti është një frymëzim i jashtëzakonshëm që njeriu në shtyn drejt skajeve të tij më të mundshme në praktikën e tyre të përditshme. Për atë arsye them se gjithmonë arti ka piknisje personale, në kuptimin e nuk duhet të kur themi arti ka gjithmonë piknisje personale, kam parasysh faktin se arti niset mbi krijimet, mbi gjërat konkrete të jetës që ajo ndodh te njeriu. Çdo njeri në vetvete, pavarësisht çfarë njohje dhe organizimi ka, është një univers në vete. Këtë puna është se si qenia brenda tij do të ditë ta organizojë atë dhe do ta bëjë gjithësinë e vet. Kështu që edhe arti është një mrekulli e jashtëzakonshme. Unë mendoj se arti është mrekullia më e madhe e njerëzimit. Nuk ka gjë më të bukur se arti. Domethënë kjo, në qoftë se dalim jashtë gjërave të tjera të cilat duhet për të ekzistuar si qenie biologjike, arti është pjesa si perane të bukurës që njeriu e bën vërtet të jetë aristokracia e inteligjente e gjithësisë, edhe është gjë më e bukur e mundshme. Domethënë arti është i vetmi krijim që ka brenda vetvetes edhe filozofi, edhe politik, edhe shtet, edhe dashuri, edhe tradhti, edhe gjithçka tjetër. Njiheni edhe në publicistik, apo? Pak shkurt, mundësisht do thot, keni shkruar librin Gjenit dhe drama e Kosovës. Opinioni ju njeh me këtë libër bukur voluminoz ku vitin 2010-2011 apo është botuar. Keni kritiku fenomenin, keni kritiku edhe tani presidentin aktual, atë ko lider e Partisë Demokratike të Kosovës. Cila ka qenë arsyeja që keni shkruar ju këtë libër?
Ka qenë për dashuria ime sinqert për të ndihmuar brezit të ri që nuk e kursej as vetveten për ta vënë në rast dhe për të vënë në shërbim të atë dheu. Në moment se aktuar unë kam pasur një mendim ndryshe nga puna që bëhej për atë dheun dhe kam thonur hapur. Domethënë ka qenë shtytja ime realisht qëllimire, pavarësisht se ajo mund të perceptohet në momentet e caktuara edhe si një zemrim, por ka qenë shtytja ime që Republika e Kosovës ka pas dhe ka edhe personalitetet të cilat i arritën shumë çka, që për shtetet tjera ne nuk ndodhen në 200 vjet të zhvillimit të gjërave. Njerëzit me cilët punoja unë në këtë drejtim edhe tashmë presidenti e dikur Hashim Thaçi, kryetari i partisë, kisha përshtypjen që ndonjëherë nuk ishte i vetëdijshëm në për rrugën në për cilën kalonte. Jam përpjekur të ko pas kohët t'i bëj të ditur se të paktën sipas mendimit tim, dhe jo rastësisht mendimi im për të gjithmonë ka qenë në kulminacion. Edhe atëherë kur kam dhënë një vlerësim të mirë për të, ka qenë në kulminacion edhe kritika ime për të, sepse ai nuk prodhonte gabime të vogla, por Hashimi s'ka prodhuar as të mira të vogla. Domethënë të dyat i ka. Për atë arsye edhe këndvështrimi im rreket në trasimin e mendimeve realisht në majat e zhvillimit, sepse gjithçka që unë kam thënë për të në kuptimin pozitiv qëndroj, edhe sot e kësaj dite nuk e kam thënë për shkak të lavdatave, por shpeshherë nuk i kam thënë të metat e tij që është pjesë e politikës dhe është një e drejtë që ndonjëherë ta mbulon atë. Në politikë lejohet kjo. Tani, çka mendoni? Po flasi atë kohë keni qenë kritik edhe ndaj PDK-s, tash jeni nën kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, pozicion bukur me rëndësi, me peshë. Ku jeni, cili është opinioni juaj për Partinë Demokratike të Kosovës? Partia Demokratike është të Kosovës nuk ka kohë të lehta. Ne në Partinë Demokratike jemi në një kohë humbjesh, por ndoshta është kjo krejt normale dhe është një gjë për cilën ne nuk duhet habitemi, sepse pushteti është shpenzim. Pushteti është sikur se puna e veturës, mushish me benzinë dhe ai rezervari harxhohet. Partia Demokratike është harxhuar bukur shumë në këtë drejtim. Ka bërë shumë gabime, është ndruar lideri, ka lideri i ri dhe Partia Demokratike ka pas një goditje në 3 shtylla, për cilët nuk ka ditur t'i menaxhojë dhe vazhdon të mos di t'i menaxhojë. Partia Demokratike, domethënë, ka bërë krerët e saj. Ekipi i saj ka bërë gabim në ku bëj pjesë edhe unë, ka bërë gabim në klientelën e saj. I është thonë po, një klientele e cila ka qenë shërbyse, unë i quaj ata zarfagjite e PDK-s, dhe zarfagjit, kjo është gabimi i parë që e bëri PDK-ja. Zarfagjit e PDK-s si ne i avancuam, si të thuash, me vedi ose pa vedi, aty ku ata nuk e meritorin, sepse zarfagjit edhe shkollën dhe gjithçka e marrin përmes servilizmit, jo vetëm përmes punës, por përmes asaj që ata e kanë të thjesht për qendiku. Kjo është pika e parë. Ne ka bum të japim përgjigje filozofisë pronto, dhe ne nuk arritëm të japim përgjigje filozofisë së shikut. Këto 3 shtylla ishin pjesa e parë që neve na goditi si Parti Demokratike. Pjesa e dytë që na goditi si Parti Demokratike është pozicioni shumë fatkeq i Kadri Veselit, i kryetarit të Partisë Demokratike, i cili të gjitha nismet e vet që i ndërmori, me energji të reja, me punë të reja, për të ndryshuar PDK-n, në rrugësi për u detyru vazhdimisht të lënë të projektet e veta dhe të hynte në projekte të tjera. Kush janë ato projekte tjera që hynin? Po, pani e tjera. Me fjalë tjera vazhdimisht, tash momentalisht kjo qeveri që e bën tjera. Dhe Partia ne bëm gabim. Unë mendoj se pafatësia e Kadri Veselit mund të arsyetohet, por nuk mund të arsyetohet pa përgjegjshmëria e Partisë Demokratike, një parti shumë serioze, për të mos ditur për të dhënë përgjigje klientelës së saj, për të mos ditur për të dhënë përgjigje filozofisë prontos dhe për të mos ditur për të dhënë përgjigje sulmeve ndaj shikut. Unë mendoj se këto 3 pika ka energji në Partinë Demokratike që din t'i trajtojnë me seriozitetin e nevojshëm. Nuk ndodhi kjo. Kadriu ka zgjedhur një
një ekip tjetër, por mendoj që ka koha që ai duhet ta rimendojë atë çështje seriozisht, pavarësisht se ne po shkojmë drejt zgjedhjeve. Kara në Partinë Demokratike nuk mund ta fitojë askush pas Kadrive Selit, pavarësisht çfarë mund të jetë ajo. Kjo është një fatkeqësi, por kjo është një e vërtetë. Është fatkeqësi për shkak se do duhet kishte konkurrencë, por nuk mund të ketë konkurrencë Partinë Demokratike, se Partia Demokratike ende s'është pjekur për ta zhvilluar garën në nivelin e tij për të ndruar strukturën. Por kjo ka një të mirë. E bukur kësaj është një shans e fundit Kadrive Selit përpara se ta shkatrojë ndoshta partinë krejt, ta ribëj atë. Dhe kjo duhet të fokusohet për mendimin tim në dy rrafshe, të cilat ne kemi neglizhuar si Parti Demokratike, ku bëj pjesë sot. Është dituria, domethënë ne kemi hequr trunin e Partisë Demokratike. Dhe kemi hequr përgjegjësinë. Ne kemi dy akademik edhe praktikisht dy akademikët nuk na hyjnë neve në punë. Edhe kemi akademikë që janë të tjerë që janë pranë akademike nuk kanë fituar si deputet. Ndërkohë që do thotë mungojnë intelektualet sipas të njerëzve. Truri mungon PDK-s. Me qëllim është kjo apo gabim e lidet apo çka ndodhi? Hajde të lutem, jeni në kryetar, le elaboroje. Pse ndodh kjo? Për shkak se thashë Kadrive Seli u detyruar vazhdimisht të heqë dorë nga projektet të cilat i nisën. Pse sipas jush? Nuk diti apo pse? Jo. Në politika nuk bëhet vetëm për projektin që ti e ki. Politika bëhet për grupacione më të mëdha. Politika është intreg si grupeve të caktuara. Edhe ai heqi dorë për shkak të grupeve që ishin jashtë ti. Unë mendoj se kësaj radhe ai nuk duhet ta bëjë atë punë. Dhe nëse Kadrive Seli nuk e kombinon klasikën e PDK-s me terren, po jo me klientelën. E reja në PDK nuk është klientela njerëzve që kanë shërbyer Hashim Thaqit ose Kadrive Seli. Nëse ai dëshiron të shkojë me ta, e ka humbjen e garantuar. Nëse kryetari i Partisë Demokratike, që prap Kadrive Seli, dëshiroi të komunikojë me klasikën e PDK-s dhe me terrenin e PDK-s, ta kombinojë atë. Partia Demokratike e bukur e Partisë Demokratike është se në strukturën e saj, në thelbin, është ende e paprishur. Ndërkaq që Partia Demokratike është bërë një grumbull njerëzish të cilët realisht nuk kanë çfarë t'i ofrojnë asaj. Nëse do të shkojë kështu, mirimi i partisë në Partinë Demokratike do të jetë më i madh. Është për të ardhur keq që ne në Partinë Demokratike për herë të parë, pas 4 vjetër, në mënyrë shumë masive, vota e Partisë Demokratike ka shkruar për 4 parti politike. Ka shkuar në nismë, ka shkuar në aleancë, ka shkuar në vetëvendosje dhe ka shkuar në Lidhjen Demokratike. Kjo nuk mund të mos jetë përgjegjësia jonë. Dhe njerëzit nuk mund të dalin në televizionet që kanë bën fituam këtu ose fituam këtu. Politika në media nuk bëhet për t'ju bërë qefin gjë ne po bëjmë politikë. Kosova ka avancuar në struktura të tjera, por ne jemi duke e kuptuar në Partinë Demokratike. Prandaj po bëjmë humbje. Zhvillimi i mendimit, politikat, zhvillimi i organizimit kanë avancuar, por ne jemi duke e kuptuar. Nuk e mban Partinë Demokratike më lufta. Ajo kishte një pjesë të trashëgimit së saj të bukur. Në rregull është. Po lufta ka 18 vite. Për 18 vite ne i kemi pothuaj 5 gjenerata. E nuk mundemi ne të kemi 5 gjenerata prapë të marrim ta drejtojnë njerëz të Partisë Demokratike, në Partinë Demokratike njerëz ose të punohet me njerëz të cilët ne me të holla i arsimojmë prej shtetit dhe kur njerëz janë mësuar me bëni projekt vetin. Mirë, zoti Hoti, ky diskutim tani shumë bëhet edhe në Partinë Demokratike ku jeni në kryetar apo jeni të privuar nga kjo drejt? Jo, unë mendoj se Partia Demokratike nuk është në nivelin për të biseduar kështu si e them unë, për shkak se po tregon rezultati i saj në terren. Por kam shumë besim që Kadrive Seli ka një shans për ta përmirësuar këtë punë. Nëse do ta përmirësojë. Të themi në një formë Partia Demokratike është parti e kapur. Nga kjo klasë, e cila është shumë sterile dhe nuk frymëzon asgjë, nuk jep asgjë. Vetëm shikohet i kush flet në emër të Partisë Demokratike për të bërë për të qartë renditën. Me fjalë tjera është një mjerim i pafund, sepse Partia Demokratike u themelua si një parti e cila e mbronte dhe e kishte ideal investimin 100 vjeçar të popullit shqiptar. Ndërkohë që sot në Partinë Demokratike flasin analfabetët që i kanë 22-3 vjet, më fal. Kjo nuk mund të ndodhë në një sistem kaq edhe në një Kosovë me një përvojë kaq të vogël.
Kjo nuk mund të ndodhë në një parti demokratike e cila ka vajza dhe djemë të shkolluar, qoftë në Kosovë, qoftë jashtë. Dia nuk guxon të bëhet rrezik partinë demokratike. Nuk guxon të ata këmbem klientelën për dijen, për konkurrencën, për transparencën. Për ndryshe do të hupin të gjithë. Do të hupim edhe ne, do të hupim, e më shumë do të hup kryetari që ka përgjegjësinë e vet, ai duhet të zgjedh. Nuk mund bëhet partia demokratike me njerëz të cilët realisht kanë qenë gazetarë të dështuar. Me njerëz të cilët janë ngritur duke goditur atë dheu. Nuk mund të bëhet, sepse unë i kuptoj të tillët. Ata duhet të jetojnë të marrin një rrok. Këtë është në rregull. Angazhimi i tyre në rregull është. Por ti s'mund të krijosh parti në partinë demokratike politika të tilla. Partia demokratike është institucion i rëndësishëm që thash përfarson politikat 100 vjeçare të investimit të popullit shqiptar. Nëse ti largohesh prej këtë, ma në fund ti dashur zë dush. Në shumë drejtime, më shumë shoh parti demokratike të dikushme në aleancën në PDK. Më shumë shoh parti demokratike në nismë se në PDK. Më shumë parti demokratike në LDK se në PDK. Më shumë shoh parti demokratike në vetëvendosje se në PDK. Çfarë mund ndodh me PDK? Në qoftë të tjerë, në qoftë ata që e kanë fuqinë për ta bërë këtë, mendojnë se kanë gabim, le të urnojnë. Kush mban përgjegjësi për këto dështime që po i potencioni? Unë nuk jam gjyqtar, se vetëm nuk më intereson. Jeni kryetar, lutem, jeni kryetar, po jep vlerësime. Vlerësimet kanë përgjegjësi. Nuk duhet ta them atë kush mban përgjegjësinë, se janë gjëra që janë shpikje 3000 vjet, s'kam nevojë t'i them unë. Por unë e them, rruga e Partisë Demokratike është rruga e konsolidimit të mendjeve të ditura për ta sjellur, për ta rikthyer inteligjencën në Partinë Demokratike, për ta kthyer trurin në Partinë Demokratike. Partia Demokratike nuk është parti e cila ndërtohet përmes pajës. Më fal. Ne duhet kemi guxim të themi që deputetët e Partisë Demokratike ka aty edhe të mirë, është pjesa më e dobët e gjithë kuvendit të Republikës Kosovës. Kjo mua nuk më bën krenar. Kjo mua nuk më bën krenar. Qeverinë që ne e kemi më bën për qarë. Bonet ju hapat gabuar edhe sa i përket koalicionit kur ishte fjala do të nominimi atëherë për kryeministër, cili është vlerësimi juaj? Ne bëm shumë hapat gabuar. Po. Ne bëm pothuaj hapat gabuar. Në KUVEND bëm hapat gabuar, në qeveri, në formimin e koalicionit bëm hapat gabuar, shumë drejtime. Ne duhet të konsolidoheshim, kishte disa projekte të mira kadrio, duhet të konsolidoheshim në atë drejtim, edhe me çmimin se nuk do të mund të vinim në pushtet. Tash po tregohet se kjo më suksesshme por ne mendoj që duhet mësohemi nga ajo. Domthon Partia Demokratike nëse nuk i kthehet vlerës, dëshiron të shkojë me klientelë, do të merret parti qesharake. Nuk do të jetë probleme se shikojmë në PDK-ja, edhe pa kryetarin, edhe pa nënkryetarin, edhe pa kryesin do t'i merrte këto vota që i mori. Më fal. Do të thotë ajo ka rënë në fundin e saj. Dhe fundi i saj do të shkon tutje. Këto vota do t'i merrte edhe pa angazhimin tonë. Çka pret konvent? Kjo do të thonë që në Partia Demokratike duhet të rikthehet sistemi të vlerave. Edhe njerëzit të fuqishëm duhet ta lënë të qetë Partinë Demokratike. A ka pas reforma? Mos insistojnë për t'i futur të klientelet të tyre se nuk i kanë të përgatitur. Zoti Hoti, ka pas reforma në PDK këto viteve fundit, vren reforma? Dhe çka pret nga konventa që keni paralajmëruar? Reforma vetme që ishte në Partinë Demokratike është thash, kemi klientelën që është futur, njerëzit që ndëgjojnë shefat, edhe kjo ishte reforma, por kjo nuk solli rezultate. Në rregull, sikur kjo të kishte qenë e suksesshme, në rregull është. Por kjo po ndërkohet e pa suksesshme. Edhe prandaj njerëzit në kuadër të Partisë Demokratike unë mendoj se e kanë kohën e nevojshme ta ribëjnë sërish Partinë Demokratike. Në të kundërtën e them edhe një herë, këto rezultate që arriti Partia Demokratike të t'i arrinte pa kryesin, pa kryetarin, pa nënkryetarin, pa deget, pa kurgjë. Vetëm në bazë të inercionit do të arrinim këtë sukses. Konventa? Pret konventa se do të reflektoj? Konventa do të jetë në duart ekskluzive të kadrive sele. Partia Demokratike ka një grupacion që e kontrollon gjithçka. Dhe në qoftë se ky grupacion nuk dëshiron të hap dy derën, portat, që në Partinë Demokratike të hyjë një mendim truri jashtëm, që Partia Demokratike ka jashtë, unë mendoj se nuk do të vinë ditë mirë në Partinë Demokratike, pavarësisht ku do të jetë nesër xhepotin kuadrat Partisë Demokratike. Thash, sot më shumë PDK është nisma, se PDK-ja
Sot më shumë PDK është aleanca se PDK-ja. Sot më shumë PDK është vendosja se PDK-ja. Sot më shumë PDK është LDK-ja se PDK-ja. Kjo do të thotë se diçka nuk është në rregull, kjo është mendimi im. Do thotë njerëzit e PDK-s janë këto subjekte politike? Jo. Desha tam, ajo filozofia për cilën është krijuar PDK-ja. Ai investimi në 100 vjeçar i Partisë Demokratike. Ajo energjia dhe ideali i Partisë Demokratike. Ajo hapja e Partisë Demokratike e cila binte me dhjetra, me qendra, tri, me mendje ditura e tjera, më nuk është tek ne. Shikoj prurjet tona janë trashëgimtarët, prurjet shikoj LDK-ja, ta marrë vetëm një shembull. Është një lidhje shumë e bukur. Mes të tres dhe klasikës, ajo ka filluar të funksionojë. Ndërkaq ne kemi humbur një trend, unë mendoj që pa nevojë. E përmende dy akademik, thatë, por po e përmendi dhe Heredin Kuqi. Heredin Kuqi, Arsim Bajrami, Justina Pula jashtë. Nuk morën vota. Zgjedhjet e fundit. Në Partinë Demokratike nuk mund të ndërvësh vota kërkush jashtë atij grupacioni që e kontrollon votën. Problem është. Në Partinë Demokratike mund të jesh kërkushi, nëse dikush don mund të marrësh vota, s'ka ke problem. Kjo është e keqja e Partisë Demokratike. Është një kontrollim më tepër se sa duhet i votës. Prandaj them, konventa është një ekskluzivitet i kadrive së nëse dëshiron ai ta bëj demokratizimin e brendshëm në mënyrë graduale, do ta kishte si merit dhe prestigj të tij personal. Ktu do të ishte i fuqishëm ai. Unë uroj që, sepse unë nuk besoj në revolucione, në ndryshime, në gjëra të tjera. Këtë është puna, rruga e Partisë Demokratike për reformim, duke e lidhur PDK-n klasike dhe PDK-n dhe terren brenda PDK-s dhe ai që është vërtet reformatore, por jo klientelen dhe njerëzit që i kanë krijuar liderët ose leadershipi i Partisë Demokratike dhe që u shërben atyre për t'i bërë mandej ministra deputet, do të ecë përpara Partia Demokratike. Problemi është shumë i thjeshtë dhe ne nuk kemi pse e themi hapur. E bukur është se Partia Demokratike ka ardhur në një pozicion që përmes humbjes t'i rikthehet shëndetit të vet. Unë e lexova diku me një portal të një ministrit PDK-s Recepit të shtoi në politikë dhe i ka kthy poezisë. Ishte një titëll shumë i bukur. Por mua s'më dhanë kur përgjegjësi për të bërë diçka nëse është personale, fjala vjen. Por nuk ka kjo rëndësi. Me rëndësi është se njerëzit duhet t'i provosh në bazë të projekteve. E ke bërë diku Recep Hotin, po, shiko, a ka bërë punën ajo. E ke bërë diku Zedushin, po, çfarë ka bërë Zedushi? A din Zedushi të shkruan? A din Zedushi të bëj projekte? A din Zedushi të menaxhoj? A din Zedushi të flet para popullit dhe ta frymëzoj atë? Çfarë din të bëj? Ne kemi quar njerëz qesharak në për institucione dhe me ata njerëz Partia Demokratike do të fundoset. Vetvendosja, të gjitha partitë tjera, LDK-ja dhe të tjerë, nuk fituan pse ata ofrojnë projekte. Ata fituan vetëm me një kushte. Di cili ishte kushti? Vetëm duke bërë këta janë hajnat, këta janë kriminalët. Edhe kjo ishte ajo filozofia që neve na humbi në të gjitha drejtimet. Dhe ne nuk ishim në gjendje të ngriheshim mbi të. Vetvendosja fitoi me një fjali. Me hajna nuk ka shtet. Po, në rregull. Kthehemi te vetvendosja. Me fjalë tjera, nuk kishin ata një mekanizëm projekte se do të dëshiroja që i përgëzoj kush ka fituar të gjithë. Por ata duhet kanë projekte për qytetarët e Kosovës, se fundi ne në politikë jemi në një garë të cilët sot humbim ne, nesër humbin ata. Dhe kjo është një rotacioni normal. Mirë, zoti Hoti, me pas qenë pozitë ministrit apo në një pozitë më të lartë në institucionin ekzekutiv dikun, a kishe folë kështu? Mendoj se unë në karrierën time, kaq sa kam jam i njohur që nuk e ndryshoj mendimin. Por mund kisha bërë ndonjëherë jo mashtrim me politikën, por me lojën e politikës është të mundshme. Të thash, ka pasur raste kur kam folur për njerëz të cilët kam dashur të ngresur vetëm për të mirat e tyre, por nuk kam folur për pjesën e keqe të tyre, të pa avancuar ose jo të mirë. Këtu mund ta bëj një kompromis. Në të kundërtën, jetoj për veten në radhë parë, sepse unë mendoj se gjëja më e bukur në botë jetosh për veten dhe për Zotin dhe unë tonë. Kur i takon dikujt tjetër nuk je ai që duhet jesh. Raportet Recep Hoti, Kadri Veseli, Hashim Thaçi. Cili për ty është lider më i mirë, më i afërt, me cilin je apo me të dytë? Apo me asnjërin? E para nuk është kjo fort e rëndësishme, por jo, ndëgjoj raportet janë shumë e rëndësishme kohën rrethonat aktuale, lutem.
është evidente se unë nuk kam qenë deri tash në projektin e Kadri Veselit. Hashim tha që ashtu s'është Partia Demokratike. Domethënë nuk kam bërë një emërim si në kryetari i Partisë Demokratike, por nuk jam nga të preferuarit ende nuk jam në të preferuarit e Kadri Veselit, nëse veç me doni këtë përgjigje. Me Recep Hoti Fatmir Limaj? E kam pasur mik dhe e kam. Vetëm mik, kur që tjetër do të? Pasuri më e madhe se miku nuk ka. Në rregull. Më shumë se politika. Po, vlerësimet e fundit për ngjarjet në vetëvendosje, si e sheh vetëvendosjen? E para për ngjarjet e vendosjes të brendshme nuk flas sepse Partia Demokratike ka krijuar një mendim institucional që të mos përzihet në punë të brendshme. Uroj që ata të zgjidhin problemet e veta. Dhe nuk është serioze që të tjerët të mirën. Qëndrimi zyrtar i Partisë Demokratike është që ne smirremi në punët e brendshme, reorganizimet e brendshme të partive tjera. Natyrisht mund të ketë ndonjëherë qëndrime individuale, edhe në kuadrat PDK-s po ato janë qëndrime individuale, domethënë ne nuk i komentojmë edhe nuk na takon, nuk është serioze të mirëmi me problemet e tyre. Ato janë problemet e brendshme të vetëvendosjes. Unë uroj që ata problemet të zgjidhin. Zedush ne duhet të mësojmë një gjë mendoj. Sa më e fuqishme të jetë vetëvendosja, aq më mirë është për Kosovën. Sa më e fuqishme të jetë DK-ja, aq më mirë është për Kosovën. Sa më e fuqishme të jetë ministma, aq më mirë është për Kosovën. Sa më e fuqishme të jetë aleanca, aq më mirë është për Kosovën. Më në fund, PDK-ja është e fuqishme, por duhet ditë ta mbaj fuqinë e vet, aq më mirë është për Kosovën. Neve nuk na vyn partitë të dobta, neve nuk na vyn klientel të dobët, neve nuk na vyn njerëz të shantazhuar, neve nuk na vyn institucione të shantazhuara, neve nuk na vyn institucione të cilat fillojnë me muaj, me vite të tëra, ti mbarojnë biografitë personale, ishte kështu ose ishte kështu. Kosova ka vajza dhe djem, gra dhe burra, të cilët kanë mendjen e nevojshme dhe energjinë e nevojshme për ta vënë në dispozicion të Republikës sonë. Sot në Ballkan kemi 2 shtete shqiptare. Ne nuk duhet i menderosim atë. Ne nuk duhet të dështojmë në këtë pikë. Ne duhet të rikthehemi fuqishjes bërjes së politikës me standardet e avancuara evropiane. Ne duhet të rikthehemi vetvetes. Nuk ka më zëmrim më të madh se Evropa të luajë me ne, me një popull të lashtë autokton, kur ti si në gjendje të krijosh një institucion drejtësisë. Nuk ka më keq. Për çfarë të duhet ajo pasuri që ti e çon të shtëpia kur ti si në gjendje ta bën një institucion të bukur, kur ti ke pas së gjyshërit tënd, ke pas njerëz të ditur, ke pas njerëz të cilët me fjalë tjera, ke pas njerëz që e kanë prezantuar racën e njerëzimit, dhe ti sot merresh me këto gjëra kur s'ke nevojë. Ku ka gjë më të bukur se ti sot? Fare se do t'i lejoja unë të fliste Bashkimi Evropian me Kosovën sa i përket viza fare. Në qoftë se ne do të ishim shtet i pakorruptuar, i së drejtës, Bashkimi Evropian do të kishte faqe të fliste me neve, a kemi problemin e kufivit ose të aspekteve tjera. Po kur ne si kemi punë tona, ata mirën me ne. Shiko sot, ne kemi sot një qeveri, është qeveria më e dobët nga krijimi deri më sot. Do thot për këtë qeveri keni vlerësime negative? Është më e dobta që ka ekzistuar gjitha qeverive të Kosovës. Domethënë ne nuk jemi duke shkuar duke avancuar politikën, po jemi duke shkuar degraduar politikën. Ne po mendojmë se gjithkush mund të bëhet ministër. Ne po mendojmë se gjithkush mund të bëhet kryeminist. Jo, nuk mund të bëhet. Në fakt është drejt politike që mund të bëhet gjithkush. Por duhet ta kesh një ekip caktuar. Çfarë politike kemi sot? Ti më pyete çysh është puna e presidentit, më fal, unë kam mall ta shoh politikën serioze të zonës Atifete Jajaga. Kur ajo ishte presidente, Kosova i kishte portat e hapura për te oqaneve, në lindje dhe në perëndim. Do thot Hashim tha që ka dështu si president? Deshta them, kur ishte zonja Jajaga, Kosova kishte politika të avancuara dhe Beogradi e kishte rolin tamam të kriminalit. Sot neve na janë ndruar rolet. Sot Beogradi është bërë viktim dhe ne jemi bërë kriminalët, më fal. Kush është përgjegjës për politika në jashtëm? Ku jemi duke shkuar? Cilat janë sukseset dhe hapat që është duke bërë Kosova? Unë them edhe një herë, unë kam mall të kam presidentën e Atifete Jajaga. Sepse ajo kush shkonte prezantonte me burri njerëzin tonë. Hapshin portat dhe Kosova ishte shtet me ideale, me perspektive me tjera. Ne sot kudo që shkojmë kemi probleme. Kudo që shkojmë ne sot janë gjëra problematike në tryezë. Dhe më në fund, 2 ish njerëzit bashkëpunëtorë të Miloševićit sot janë më human se politika në Kosovë, është Vučići dhe Dačići.
Kjo është kulmi. Ku është duke shkuar Kosova? Nuk ka Kosova nevojë as për udhbasha, as për komandanta. Kosova ka nevojë për djemtë e saj që i ka. E djemtë e saj janë ata të cilët punojnë për çdo ditë, mas pari për vetën e tyre, për familjen e tyre, edhe për adheun e tyre. E jo njerëzit të marrin të bëhen dikushet në bazë të asaj se unë kam qenë UÇK. Ti ishte ashtu, unë këtë shtëpi e kam UÇK. Ose ti ose ai tjetri ose ai tjetri. Mirë, zoti Hoti, me shpresë se në KUVEND do të diskutosh apo në takimet e mbrëmshme të subjektit politik që e përfaqëson, ku jeni në kryetar, unë të uroj suksese. Faleminderit shumë. Televizionist të nderuar, ishte të radhë kjo për sonte. Miru pafshim herave tjera.